Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Shega, fruti ideal që shëron këto sëmundje, ja si duhet të apërdorni. Fibra, vitamina C dhe vitamina K, këto janë të gjitha substancët të rëndësishme që gjende në shek. Një frut që quet bomba e vjeshtës për vitalitet, ka shumë arsye përsa jo duhet të konsumohet gjdo dik. Këto janë arsye të rëndësishme që ulsiet shëndeti konsumi i shegës në shëndetin tuaj do të ofrojë një mori arsye të rëndësishme për sa ajo duhet të jetë pjesë e regjimit tuaj ushqimor sipas Healthline. Ajo ka vlera të lartë të ushqyese. Një shegë mesatare përmban 72 kalori, 1.5 gram protein, gjysëm grami me element vital të vitaminave të ndryshme, 16 gram karbohidrate dhe 3.5 gram fiber. Ajo ka veprime të mira edhe si një antioksidues. Topat e ëmbël të vejgjër të cilët gjendën brenda në shek, jo vetëm që përmbajnë vitaminën C, por janë gjithashtu të pasur me substancet e tjera të rëndësishme. Acidi punik, një antioksidues që gjendën në shek dhe disa ushqimet të tjera, mund të jenë të dobishëm në trajtimin obezitetit, diabetit dhe sindromës metabolike. Si pas një studimi të vitit 2014, Potenciali antioksidues i lëngu të shegës është më i madhë sa i verës e kuqe. Ajo ndihmon edhe në luftimin e problemeve të ndryshme shëndecore. Njerëzit që ndike një dietë të pasur me fruta dhe perime ka një rezik të reduktuar të zhvillojnë në sëmundit të rënda. Ulluntime të regojnë nëse. Lëngu i saj potencialisht mund të parandalojë rritjen e qelizave të prostatës të mushkrive të zorës dhe të lëkurës. është të shëndechme edhe për zemrën. Antioksiduesit në shek parandalojnë akumulimin e depozitave yndyrore rreth arterieve. Ky grumbullim mund të çojë në sulm në zemër dhe probleme të tjera me zemrën. Shega gjithashtu punon për të luftuar presionin e gjakut dhe farat e saj përmbajnë një sër fibrash që ulin kolesterolin. Përmirëson koagulimin e gjakut. Gjusën filgjani me fara shege sigurojnë në thuaj se 20% të marjes të rekomanduar ditore të vitaminës këtë. Kjo mikronutrient i tretë që më në ndyra më banë gjaku në një gjendje të koagulimit të duhur. Me fjalë të tjera, kjo lëngë mund të ofrojë gjithashtu edhe shumë përfitime në menagjimin e presionit të koagulimit të gjaku. Shega është një nga frutat më të radhë të tokës për vlerat dhe saj për shëndetin. Ajo është një frut që ruës si pasur më antioksidues gjithmonë vlerësuar si simboli e shëndetit. Shumë studime kanë vërtetuar që bëhet fjala për një nga frutat më shërues në botë për shkak ndikimi të ndikimit të dobishëm në sistemin kardiovaskular, nervor dhe atë kockor. Është treguar se edhe doza ditore e ekstraktit të shegës, nga i cili më së shumti konsumojmë çaj ose pegmez, mund të ndihmojnë në uljen e tensionit të gjakut dhe nivelin e kolesterolit. Shkencëtarët konsiderojnë se kjo mund të reduktojë rrezikun e sëmundjeve në zemër të personat që vuajnë nga këto probleme. Shega është po ashtu e mbushur me vitamina C që konsiderohet si pasmjekve një përbërës të shkëlqyër në kundër problemeve inflamatore, inflamatorë, dërsa është një burim i shkëlqyër i vitaminës B5, kaliumit, fenoleve naturale, gjithashtu dhe flavonoideve. Për ngritjen e imunitetit dhe parandalimin e qërgudhimeve shëndecore ekspertët, rekomandojnë edhe konsumin e 2.5 decilitrave të lëngu të shtrydu të segës si një kualitet mjafti mirë në dobit të organizmit. Shega cilësohet si një nga ushqimet më të favorshme në dobit të trupjet dhe gjithashtu nga më të rëndësishmet edhe në aspektin shëndetësorë. Me konsumin e shegës në dietën e përgjithshme du të keni edhe përfitime dhe saj. Përveç të gjitha vektore që theksuam, lëngu i shegës përmirëson e dhe funksionin e kualitetit të cil pasi është i vlefshëm edhe në aspektet të tjera shëndetsore. Shega është një nga frutat më të vlefshme edhe për shkak të flavonoleve, antiocianinave dhe acideve fenolike dhe organike që ajo përmban. Ullundimet kanë të reguar se këto komponent kanë përfitimet të shumë të shëndetsore dhe mund të mbrojnë kundër kushteve dhe së mundjeve të caktuara metabolike. Dietologët kanë vequar përfitimet kryesore të shegës në shëndetin tonë ajo është shkëlqyer për shëndetin e zorrëve. Një nga funksionet më të rëndësishme shëndetësore të shegës është të përsa i përket edhe efektit të saj në mikrobiomen e zorve duke ndihmuar në mundësin e saj si një agent antimikrobik. Shega rritë bakteri e zorve të mira edhe kur të lehtësoj problemin e janë shqitjes. përveç kësaj fibrat nga farat e shegës kontribuojnë në shëndetin e zorve duke shërbyer si një probiotik, duke siguruar sasinë e nevojshme për të mbajtur jashtë nën kontroll dhe për të optimizuar shëndetin e sistemit tretës. Shega është plotë për plot me flavonoide. Antocianina në sheg ka një rol të rëndësishëm si një komponent të ushqimor funksional. Antocianinat kanë studiuar për efektet e tyre të shumta shëndetësore, të tilla si vetit antioksiduese, antiinflamatore, që do të thotë se mund të kontribojnë në parandalimin e disa sëmundjeve dhe reduktimin e shënjeve të plakje se parakoshme. koshme. pigmentë pigmente bimore të treqme në ujë e pranishmë të familje së flavonoideve dhe janë përgjejtë se për njërën e frutave dhe lëngun e ti. Sa mi herë tjetë fruti, a që më e madhe do tjetë sa si e pranishme antioksianinës. Lëngu i shekës është i shkëllqyër me veti të mira antioksiduese. Si pasë, Hulontim edhe potenciali antioksidue si lëngu të shegës është mi madhë sa i verës të kuqe dhe qaj të shil. Kjo është një arsue përse lëngu i shegës do të jetë një pje e preferuar për njerëzit sidomos në rasa do fillojnë të ullëtoj më gjatë. Për bërësit magjikë shëndecor të, të këti fruti, njëhen tashmë se ka në disa shekuj që përdoren. Kjo është e përstachme dhe përdojet të ndryshme të problemeve që mund të kryoj në trupin të uaj. Shega, i përket familjeve më të rëndësishme të frutave më të vlefshëm për organizmin të uaj, ku i përket familje si kur përfshjene edhe ushqimet të tjera të këtyre frutave. Shkenca po meret me zbulimin e sekreteve të shegës. Gjithashtu, shega është një aftë e mirë kundër njësër problemesh dhe së mundjesh imunitare. Shega është një nga frutat më të shishëm dhe këshiluet jetë pjesë e djedesuaj. Fakti që kjo frut maturohet plotësisht në fjedhim të vjeshtës, dhe vazhdojnë kore dhe erë në fillim të janarit, në binde dhe më shumë për përfitimet dhe vlerat ushqyese dhe kuruese të jash zakonshme që ka kë frut. Si pas mjekësis tradicionale që në kohën e hipokratit, terapeutistët përdorin lëkurën gjethet dhe farat e saj kundur problemeve të diares, problemeve kronike të dizenteris dhe plagve. Farat e pabëra përdoren edhe për temperaturën, ndërsa të bjekura për kodën. Romën antike ajo ishte e një orë për cilësinë në kozmetike të saj. Kleopatra e përdor të lëngu në shegës për fityrën, për flokun dhe për thojnë. Gjithashtu ajo më bështet edhe të dhënat të tjera të sistemit imunitar. Specialistët theksojnë se lëngu i shegës arritë prodhimin e ruazave të kuqe të gjakut, lehtëson nga temperatura dhe zvogëlon nga rkesën kardiake, duke vëzhguar kur dikush është i sëmur me grip. Ajo është ideale të përdoret kur fëmijët e vegjël shfaqin kohë dhe temperaturë. Për më tepër, ajo ka përbërës bërës një sasi të madhe të fitoestrogenit dhe flavonoideve që kanë ndikime mbrojtëse në lëkurë, në flokë dhe në thojë. Studimet të më pashme ka në treguar se shega është e përshtachme edhe të për të parandaluar infarktet dhe së mundjet të tjera të zemrës, pasi është të pasur me antioksidant të shumë. Për e fundit në bështesin se lëngu i saj mund të mbroj nga infekcionet bakteriale, problemet të lëkurës dhe mund të bëj parandalimin dhe nga dalesimin e prapjes së mushkrive të prostatës të gjiri dhe problemeve dhe të tjera. Një studim i rrimë në Universitetin Eliso Betjante e Dimburgut në Skoci provoj se konsumi një shegje në gjëndje frutore ose si lëngë është në gjëndje të rrisë dëshirën të uaj edhe për problemet për t'i lehtësuar ato. Shkencëtarët Amerikanë bështecin se konsumi për i shegës nga nënat e artëshme mund të pengojë dëmtimin e mund shumë të trurit e embrionit, përmban lënda antioksiduese që kontrollojnë tensionin arterial dhe ulin tensionin e kolesterolit. Shega e piekur është të nxekhtë dhe gjithashtu mund të ofrodi shumë përfitime. Si laksativi lehtë të pengone dhe kalbëzimin e lukthi dhe është i fuqishëm edhe në kategorinë e njashme të ushqimeve, për vlerat të shumë datë të substancave të tjera në lehtësimin e problemeve të kapslakut. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mos të zëvëndësojnë në këshila nga mjeku juaj ose ofruesi e, si e kujdesit të uaj shëndetsor. Nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake ndërve në ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas që ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpëndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe, dhe miqtë të tu.